Në bot ka pasur dhe ka shumë gjarje. Kemi rastin kur u rëmbyë dhe u vra Aldo Moro, pra kryeministri Italisë. Kemi rastin kur në disa vende ku ka nivel të lartë korrupsioni, dhe kur krimi organizuar është në një nivel shumë të lartë, rreziqet janë shumë potenciale. Për shkak kemi parë në Ekuador, në Brazil, kur janë sulmuar presidentët. Rastet janë përdorë dhe dronet për të goditur me dronë, edhe dronet janë një rrezik potencial. Këtu për shembull nuk ka një ligj antidron në Shqipëri. Dron mund ngrej kushdo pa autorizim. Shkoni provoni në sheshin Skënderbej, nuk do të thotë askush gjë. Kur ndërkohë në gjithë vendet e tjera është e përcaktuar ku ndalohet dhe janë sisteme të cilat nuk të lejojnë, nuk e ngren dot ti dronin. Provo çka është ta ngresh në Piazza di Spagna ose ke Koloseo, provosh të ngresh dronin. Se çfarë mund të ndodhë? Ti je i sigurt që arrestohesh dhe jo vetëm aq, po do të ketë një reagim të shpejtë të karabinierëve. Dhe kjo ndodh kudo, afër aeroporteve nuk mund ngresh, nuk mund ngresh afër digave, nuk mund ngresh afër, po themi, bovillës, që janë pika delikate, drone qoftë edhe për qëllime turistike. Jo, do të marrësh një autorizim, do të kesh licencën, do të jesh i survejuar, nëse mund të të jepet apo jo një leje caktuar nga një orë në një vend caktuar. Pra këta janë disa elemente të cilët rrisin ato që ne themi potencialin e rrezikut ndaj përdorimit. Do më thonë ne jemi në ruaj Zot. Po, nga njëherë nuk i dim rëziqet. Unë kam pasur fatin të shkoj të vizitoj, s'pa e them, për shkak të një strukture, një struktur shumë interesante, di shumë vite më parë, për të hyrë brënda me një autorizim për të parë nivel në sigurit. Mora një element. Për të kaluar nga një port tek porta tjetër, kishte 4 elementë sigurie. Duhet kishe kartën, vendosje gishtin, merë të gjurëmën e gishtit, vendos syrin, shikimin, merë retinën, dhe pasta ishe peshët trupore. Do kaluja me disë 2 gjamba në diplomë, ku këtu kishen forësa sigurie, sepse mundet që ti plotësosh si punoj si brëndshëm të kushte, por unë mund t'jesh në presion e armës e unë t'kam vendosur. Atëherë do të thotë që pesha jote dhe unë nuk mund të lejoj kushtin final që ti t'kalosh. Dhe në moment që kaluam brënda, ata mlidhin monedhën e gjirës si bën në gjithë botën dhe kishin një robot i cili vepronte midis disa kasetave dhe ai merrte, lëvizte, bënte dhe i thoja, po kur të ketë një rast për zjarr, tregoj sistemet se si figuronin. Se si funksiononin sistemet. Ishin sisteme të cilët dinin nga tavani, në moment që ishte ajo temperatura e caktuar dhe gjithë sipërfaqja e për llogaritur goditej me shkum apo me element të përcaktuar mbi bazën e elementeve që kishin. Pasuordët e sistemeve ndroheshin çdo ditë. Kishin 12 pasuordë për të hyrë dhe për të dalë në sistem. Dhe nëse ti do vije me një makinë në një ashensor hyp te makina dhe në një ashensor veç hyp te shoferi. Dhe bashkohesh të dy kur kishe hyrë në objektin sipër, aty ku do merre ngarkesën. Po këtu po flasim për shumë vite më parë. Mendo sa vite kanë kaluar dhe ku duhet jemi me këta elementë sigurie. Elementi sigurisë nuk them të egzagjerohet, por duhet të vlerësohet mbi bazën e rrezikut që ka të personit, të personave, të institucioneve etj. Etj. Ne shpeshherë i përdorim elemente sigurisë, po themi, kur kryetari i bashkisë ka 10 apo 20 këshilltar ose 20 forca sigurie, po më shumë i përdorim për elektorat sesa i përdorim për elementë sigurie. Dhe nëse ti nuk e di ç'është siguria, ti nuk je në gjendje ta bësh atë. Nëse ti shkon tek një mjek dhe merr këshillën, mjeku të jep atë që ti duhet të bësh, jo atë që ai mendon. Për shembull, ne flasim për sigurinë në shkollë. Kam bërë një herë, kam qenë antar këshillit bashkiak, kam qenë kryetar komisioni dhe bëmi takim midis grupit të Torinos dhe grupit të bashkisë Tiranës. Dhe pam sigurinë për shkolla. Dhe pyesim dhe thonim, "Ore, një nën e re dhe një nën e vjetër, a je i sigurt në shkollë?" Jo, e parë që thonë shumë e sigurt. Kur i thojë, janë disa elementë që çdojnë, atëherë kupton që ke të drejtë, vërtet mungon siguria. Për shembull, dyrët hapen jashtë, hapen nga jashtë, do të ketë dorezën antipanik, sepse dalit e motive, tërmete, fatkeqësi natyrore, ja pse do të jetë. Dyrët një pjesë e jona hapen nga brenda. Daljet e motive, gjitha e kryojnë dhe mbetesh brenda. Dyshemeja për shembull është e shkëlqyer. Këta thonë e shkëlqyer është shumë e bukur, por nuk mund të jetë, duhet të jetë abrazive. Fëmijët me çanta, rrëshkasin, ditët me lagështi e tjerë, shkallët e emergjencës, vendet ku ti rreshtohesh,
fonia që në rastet e një fatkeqësie merr komandantin e shkollës, i cili duhet të udhëzojë forcat, sikurse janë në supermarkete, sikurse janë nëpër qendra komerciale, sikurse janë nëpër spitale, janë fonia, janë shumë elementë të rëndësishëm, ose furgonet e shkollave, kur ndalojnë nuk kanë stacione qytet, si e sigurti për fëmijën tonë? Kur ai furgoni që shkon atje, nuk ka as vendi ku ndalon, ndalon me derën e hapës nga rruga dhe nuk ndalon nga krau i hapës nga shkolla. Pra mora disa gjëra për ti krahasuar, pse duhet ta dish është siguria. Dhe siguria, po ju them, certifikohet. Dhe pra që kosa nuk e institucione që e certifikojnë, të gjithë thonë, i kemi bërë rrugët, shkollën, qytetin, gjitha me standarde. Ku ti referove? Kur ne i referohemi orës, i referohemi Greenwichit. Kur ti i referohesh sigurisë, ku ti referohesh? Çdo institucion duhet të ketë standardin e tij. Dhe ky standard është i shkruar, sikur se shkruhet në gjithë vendet e botës. Dhe kjo gjë është edhe për rrugën e presidentit, edhe për rrugën e kryeministrit, edhe për rrugën e personaliteteve, edhe për rrugën e shkollave, edhe për rrugën e stadiumeve, edhe për rrugën e publikut, edhe rastet masive. A janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendi me sigurinë më të lartë sot që flasim? Nuk e kam fjalën vetëm për protokollet e sigurisë për personalitetet, po në të gjithë territorin e kam fjalën. Siguria nuk është absolute. Dështuan amerikanët dhe në rastin e 11 janarit. Sigurisht me vendet e tjera po them, jo. Dhe këtu dua të fusim pak edhe elementin arm që është shumë i diskutueshëm në Shtetet e Bashkuara. Kujtoj 11 shtatorin, amerikanët u kapën në befasi apo jo? Kur rrëmbyen ato avionët dhe goditën kullat. Ishte një fatkeqësi. U duk sikur humbi Amerika, sikur gjithçka mbaroi. Pra dhe ky ishte një dobësi dhe ky ishte një element për treguar që shiko, rrëmbehet avioni dhe çkosh godasësh me avion. Pra ne them nuk është absolut, jo, po them edhe sikur. Jo, patjetër kisha krahasimisht, domethënë. Krahasimisht është vendi më i zhvilluar. Me inteligjencën më të avancuar, me teknologjinë shumë më të avancuar në raport me të gjithë vendet e tjera. Dhe mbi të gjitha, të flas për inteligjencën umane, për inteligjencën e shërbimeve të sigurisë që ato kanë. Dhe në një pjesë e jona, pse jo, kërkojmë dhe t'i marim këto elementë, të mos për luftën kundër terrorizmit, janë shumë të avancuar, dhe element të tjerë të ruajtjes së objekteve me vlera dhe me potencial. Sa po i kushton ligji për armët Amerikës? Ky është një problem shumë i debatuar. Numri i armëve është shumë i madh. Nuk e di sa armë janë në vend, por ka njerëz që kanë nga 10 armë. Madje atje mund të shkosh dhe të blesh jo vetëm pistolet, por edhe sniper, mund të blesh dhe Kalashnikov. Dhe kjo është shumë e rëndë. Dhe kjo ka qenë ajo që ka dëmtuar një pjesë, po themi, vrasin në përshkolla, sa të shmëndur ka, kanë marrë armë dhe kanë bërë vrasje në përshkolla, me fëmit. Pra ndaj nuk e di nëse mund të shikohet apo jo ky ligj, por nuk e di në si do jetë në politikat e presidentit të arshëm, sepse shumë herë diskutuar si mund të minimizohet dhe të mos lejohet armët në duart e popullsisë. Mendo të japi shqiptarëve të gjithë armë, ne e provum 97-ën. Dhe ato armë janë akoma të fshehura, jepi mundësinë të kenë dhe me leje, si do jetë, ndoshta jemi shoqëri që ende kemi të mangut demokracinë, por edhe Amerika që e ka më të avancuar prapë urdhëroi edhe kjo demokraci amerikane ka probleme. Edhe atje ka vrasje, edhe atje ka krime, edhe atje ka të çmendur, të cilët armët edhe pse i kanë me leje, përsëri përdorin për të vrarë dhe për të marrë jetë pafajshmësh.